Në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku rikthehen temat, rikthehen edhe personazhet. Ka ndodh ajo që nuk duhet të ndodhte. Si Bora, personazhi që shkaktoi, jo vetëm tërmet në studion e emisionit me zemër të hapur, por edhe në të gjitha portalet, deri në momentin e fundit që ajo u strehua dhe u mor përsipër nga një organizatë jo qeveritare për ta marrë në mbrojtje Si Borën, e cila në moshën 12 vjeçare ishte martuar dhe më pas në moshën 14 vjeçare ishte bërë nën. Dikur që Si Bora vinte në këtë studio dhe kërkonte babain e saj, I cili e kishte braktisur dhe nuk e kishte njohur kur, sot Si Bora menjëherë mbas daljes nga qendra ka braktisur të tre fëmijët e saj. Dhe në një lidhje të drejtë për drejtë Skype do të kemi Altinin, se çfarë ka ndodhur pikërisht me ribashkimin e këtij çifti, por dhe pse është arratisur Si Bora duke lënë tre fëmijët, ku fëmia më e madh është 6 dhe fëmia më e vogël është 1 vjeç e gjysmë. Po me çfarë duhet të përballet Si Bora sot? Kush janë sanksionet që e penalizojnë këtë 22 vjeçare? Për më shumë, ndiqni materialin e përgatitur nga kolegja Nila Kmataj dhe do rikthehemi me specialistët dhe jo vetëm. Ishte vetëm 12 vjeçë, kur fati e deshi që të martohi dhe të përballe me jetën e vështirë dhe vuajtjet e një pasnjëshme. Si Bora Ameti, vajza guxim plot që u bë nën kur ishte vetëm 14 vjeçë. Pas një rrugëtimi të vështirë në jetën e saj, ajo troket në studion e emisionit me zemër të hapur dhe shprehet se është dhunuar dhe e keq trajtuar nga bashkëshorti. Pas trajtimit të emisionit, Si Bora merr zgjidhjen e menjëhershme, së bashku me tre fëmijët e saj strehohet në një qendër të grave të dhunuara. Por pas emisionit, bashkëshorti I Si Borës, Altini, ka mbritur në studion e emisionit dhe ka kundërshtuar gjithçka çfarë bashkëshortja e tij pohoi. Ai rrëfeu se Si Bora ka qenë gjithmonë një njeri problematik. Sa herë që kishin një zëng të vogël midis tyre, ajo zgjidhte të largohej nga shtëpia. Pikërisht sot, bashkëshorti ka mbritur sërish në studio për të rrëfyer atë çfarë ndodhi me Si Borën pas largimit nga qendra ku ishte strehuar. Me lot në sy, Altini shprehet se ajo ka braktisur të tre fëmijët dhe është larguar me një mashkull të panjohur. Për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur, ju ftoj të ndiqni emisionin. Jemi rikthyer në studio, me mua do të jetë avokati zoti Idajet Beqiri, përshëndetje, mirëserdhët. Përballë do të jetë psikologja jone e këshillimit dhe klinike Angela Peza, përshëndetje, mirëserdhët. Historinë e Borës ne e njohim të gjithë, tashmë është ajo familjare. Ky është emisioni I disa që ne bëjmë për Si Borën, por e papritura ka ndodhur. Nuk na kishte marrë mendja që kur Si Bora të paktën të braktiste fëmijët e saj dhe të largohej në mënyrë të papritur nga familja. Pse është ribashkuar me Altinin, ku I fundit I bëri një thirrje të drejtë për drejtë Si Borës për t'u bashkuar për shkak të fëmijëve dhe për shkak të dashurisë që 28 vjeçari nga Berati ndjente për Si Borën, por Si Bora ka lënë ambientet e kësaj qendre ku u strehua për një farë kohe dhe është ribashkuar me Altinin. Ky lajm në fakt na ka gëzuar, por që vetëm para dy ditësh Si Bora ka lënë të tre fëmijët, ku fëmia më e madhe është 6, fëmia tjetër është 3 dhe fëmia më e vogël është vetëm 1 vjeç e gjysmë. Babait. Çfarë ka ndodhur pikërisht dhe do të jemi sot në kërkim të Si Borës, ajo nuk është e humbur, por gjithsesi ka bërë një arratisje duke lënë pas tre fëmijë. Ka sanksione dashur Si Borë, nëse po ndjek në transmetim të drejtë për drejtë, ka penalizime për ty, kurrë nuk duhet I kishe braktisur ata tre fëmijë, I ke lënë me Altinin, të cilin e denoncove drejtpërse drejtë dhe patë mbështetjen tonë dhe jo vetëm, mbështetjen dhe gjithë atyre që na kanë ndjekur në transmetim të drejtë për drejtë. Në fakt, aso kohë vinin shumë mesazhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, ku deklaronin që gjatë kohës që Si Bora kishte qenë në Francë, kishte pasur edhe flirte të tjera. A kanë qenë të vërteta të gjitha këto? Ne do të diskutojmë me Altinin, të cilin e përshëndesim. Altin, përshëndetje. Po, përshëndetje, Elis. Faleminderit që jemi me mua, faleminderit që I beson këtij transmetimi. Ne në fakt kemi folur shumë për Si Borën, ndoshta me apo pa të drejtë ti je prekur në mënyrë të drejtë për drejtë nga Si Bora, duke deklaruar kjo e fundit që e ke dhunuar, ke pasur denoncime në polici për shkak të dhunës, por ne do donim të dinim në fund të emisionit të datës 3 qershor që ti ke qenë I pranishëm në këtë studio, më ke deklaruar që kërkon rikthimin me Si Borën. Si ndodhi bashkimi juaj? Ka qenë kështu e bis, mas emisioni që kam ikë ju,
kam shku ke nëna vet, kena bizetu, ka ardhë aty, kemi vajt në kafe, ajo, tezja vet, dyshja vet, nuk pranoj. Mas tre javësh, Altini është nis për në pun për në Saran, jam lut vllajtin për pun, si e si që të punoja, ti qëja fëmive lek, mos t'i lija në katër rrugë. Ajo ustrehua, po me i fjatë mos t'i më vonë të ushimi, sepse si bora ato shë povuj, sa do ju i dhatë më shtetje, edhe me institucionet të tjera. Kam shku në Saran, kam punu, mas tre ditësh më ka telefonua. Më ka thënë, Altin, maro punën, edhe ajde në Tiran, të bashkojmi, t'japim dhe një shansë jetës tonë, të mridhemi edhe të bizetojmë në afër të vide mami, që si do t'ja bëjmë, ku do jetojmë. Maroj punën Altini, dhe zjata e të ditë më tepër, nisem për në Tiran. Shkoj në Tiran, takojmë i kesh pjena në zvetë, dalim për kafe, më mje pëdorin që ja të shifshin njerëzit që ne u bashkuam, nëna vetë ishe shumë e gëzuar, ju bëjt qepit të gjithve, në darkë, u ullëm bizetuam, thamë, si do t'a bëjmë, ku do jetojmë? Ajo më tha, Altin, sot do shkojmë ke shpia, tha, edhe nesër, më gjenjë një zhjide do jetojmë të në Tiranë, tha, po ti nuk do të vish ditën, tha, do të vish natën, sepse të shofin njerëzit. I thashtë, si mund t'a bëjmë këte jetesar? Që unë të punoj gjithë ditën këtu në Tiranë, dhe të vinë natën, thash, më mirë japim një zhjide, thash, ikim në Berat, do shkojmë të punoj në Saranë, thash, do më let, do marim shpime qërat, a vazhdojmë jetë në e para. Ku do rri, tha, ke tezja. Edhe në navit kështu, tha, shkoni nisën i për në Berat. Atë ditë kemi fjetur ke shpia që i ka i dha sociali, bërë një dy debati me ata të shpive, nuk e ti pun, uje, drita, nuk e ti se qa nga troj me ata, kemi dalë me njësërët, jemi nisë për në Berat, shkuam ke tezja vet, unë nisa për në Saran, i la 70.000 lek të vjetra, i thash, do punoj, kishim gjithë një shpin gjithër me tezën e saj 20.000 lek të vjetra. Thash, po shkojmë të punoj, të vi që ti kemi lekët për shdoj gjë. Më regull, ta. Por, me vedije, unë e disha se si bora, nuk po më pëlqen të prap nuk më dukesh shumë e sinqerë. Po thash, adi se mas kost, do të afroj, do t'ju masit gjitha. Para dy ditësh, më thoi, i themo, bora, unë nuk kam pun 4 ditë, po vi poshë, jo qa do besht i poshë, jo ku do gjim shpi, ti mos e vrit mene, do t'i rrgulloj, unë gjera tash. Zbrita, e kam pasam ka taku ka qaj, sa është të qante për mu, me sinceritet, sa i tha tezja vetë, ka marrë madhi pota. Kisha marrë një palcilca, që të mërë shashpi me qera, e kësha rrgullu me ta shokët e mi, të jetonim aty, me njështë e mi, ti thash, o bo, të vi tani buri të zezë vetë për respekt, të vi e i pim një kafë në qendër, vim pas e marim robat edhe shkojmë ke shpia. Shpina kemi për një kohë shumë të gjatë, pa qera, pa gje. Mregu, tha, po sot do flim këtu, jo i thash, shkojmë gjithësut që ti sistemojnë, që unë t'iki në punë, mos të rri, thash, se na mungojnë shumë gjera. Mirë, tha, tani në telefon i pash disa mesaje. Ku je në WhatsApp, ku je, a je ka emrin Teo, kjo kështë shkruj Teja. Ku je, qa po ben, pëses më merë, janë shumë edhe në Messenger. Kishever Ramazan, rushje ka i tjetëri, kjo është në Kavajës, janë shumë veta në këtë proces. Që Bora është lidhë, edhe me këtë shkrunte, pa e nuk i flisën me emri si Bora, që mos a kuptoj, a unë i flisën emri në gocës teze, o Dajana, aja, dhe më marësht, janë shumë mesaje, po unë mund t'i mesha në telefon me foto. Ok, Altin, le të bëjmë një pak që personat e përfshirë të tretë në jetën e si borës të mos i përmëndim emrin, deri sa ato vetë në qofë se kanë ndjekur këtë prenoncim tuajnë, është një rregull që ne themi gjithmonë, të na kontaktojnë dhe më pasë le të bëjmë ballafaqimin me ty. Pra, këta persona që ti i përmënd me emër dhe me mbiemër nuk duhet të përmënden. Sepse në denoncimin që ti ke bërë herën e fundit, pra prej dy ditësh në redaksinë e emisionit me zemër të hapur, nuk e përmendur emrat e tyre, sepse në të kundërsht do kishim marrë ne masat e nevojshme që zëri i tyre të dëgjohej. Prandaj, nuk e dim si quhen këta persona, se mund të cënojmë edhe persona që s'kan lidhje fare me historinë. Dakor? Flasim personi me cilin është lidhur, apo personi nga Kavaja, pra ti thua që janë dy persona të lidhur me Siborën. Po, janë dy persona. Dhe e pash mesajet, ja ledova të gjitha nuk undjeva. Sepse më tha, e besova më tha, Altin nuk janë të mija,
janë njerëzit që fletë goca e dajës. I tharë, pse me telefonin, ta, si në Facebook, si në WhatsApp, si në mesaje. Pasaj, një ofertë që ishe be 15 giga, ti nuk ishe ofertë. Ju janë ta sajtë, oke, okay, je lash këtë ma. Be, dolem në kafe, një moment e la telefonin të avolim. Vi një mesaj në WhatsApp, dhe i thotë, personi që është sot, i thotë, zemër, të vitë të marë tani, në ato momente merë në navet, dhe i thotë, pora si po kaloni, mos keni bërë debatin, nuk më po më përqien qalli ke, ti je përndia e ta. Sepse kjo i kështë bërë planet, momenti që ishe tuk e formën e në vetë, më thotë mu altin të marë gotën, edhe erda, mirë tash, tuk formën e në vetë, mori dhe lekët që kisha në portofol, në thasë do t'i kemi por ushime, mori dhe pashaportën, edhe u largua, kam bret altini në përtaksira, e kam beberati me gjithë tezën e vetë, me gjithë bunë e tezës vetë, dhe shumë veta që e morën vesh, e kena kërku nuk e gjithë. Po, altin, mas, po? Urdo. Ju thatë që, minutash, po? Mas 20 minutash, i ka shkujt gotës tezës vetë, i ka altini tëra mesajet, i kam bret shkën shot, i ka shkujt Dajana, unë i ka thot. Sepse kjo i kështë bërë mua bitë me gotës në tezës. Ky person, ky person më i them gocës teze, më trego si e arsyeja. Altin tha, Bora tha, ka shumë ko që plet me këte. Rinin dhe në 4 të mëngjezit tha me internet. A i thoshe si Bora mos e mjët internetin, lera apur të shof edhe kur flet. I kështë thënë Dajana, që kjo është njeri me problem, kjo e duke shumë njeri i keqë. Unë kam frik nga kjo, thoshte ajo. Po shkëputi, nuk i shkëpus do, thoshe, kam frik. A i vazhdoj, i kishe ten, Bora, më të goca të zvet, i ka jo mesajit gjitha, i kishe ten, që a do vishë më marësh, nuk vi do, i kishe ten se ka makinën në servizit. E raj fundi që më të goca të zvet, i kishe ten, ishe lut kjo që ajde më merë, ajde më merë, ajde më merë. Kështu më ka ten. Atër, Altin, po, le të ndalojmë pak në momentin, sepse ke folur shumë gjatë, ke shumë detaje në fakt, por do donim të ndërhynim edhe ne të kanalizonim gjithë bisedën tonë. Ju ishit, sa kohë qëndruat bashkë, nga momenti i daljes nga qëndra deri në momentin e ikjes, largimit të Borës? Momenti që kena qëndru bashkë ka që një ditë në Tiranë, që qëndruam ke shtëpi sociale, dhe një ditë në Berat, pasaj kam ikë në punë, direkt. Sa ke qëndruar në punë? Në punë kam qëndruar një javë. Një javë në Saranë, po nuja në Mursi. Po mirë, mund të më shpjegosh pak, Bora ka dalë nga qëndra, përfitoj edhe banesë sociale. Pra, ka pasur në mbështetjen maksimale të këti emisioni, që ajo t'ja dilë të mbanë së bashku me tre fëmijët. Ti i bërë edhe një thirje për i bashkim, dhe ajo asë njëherë nuk ju përgjigjë thirjes tënde. Atëherë, në momentin që Bora të merë në telefon, dhe të thotë hajde të flasim, ishte në qëndër apo nuk ishte në qëndër? Ishte në qëndër. Ishte në qëndër. Po, kur ka vajtë... Se u largua nga qëndra? Nuk e dija, kur kam shku unë, kur kam shku, i kam dhenë lekë, më ka tenë mos i jep lekë fëmijën, a merë bukë, si kemi 7 ditë pa ngremë, po ti jem e socialet i thashtë. A manë tha, kam 7 ditë pa ngremë bukë. I kam dhenë lekë, kam marë, kam sonisë, kemi ngremë aty, kjo ka i qenë. Pasaj të nesme, në moment që jemi nisë, se unë nuk kam numër të tjetë të isë po, qënë, Altin, po për problemin që u diskutua shumë gjërësisht, dy emisione kemi diskutuar në këtë studio, njëherë me datën 26 maj dhe njëherë me datën 3 qershor. A diskutuat, ullët, u biseduat për problemet që ju kishit? Pra si do bëjë rikëthimi juaj? Të kërkoj falje, i kërkove falje? Jo, Evis, ka qenë kjo që asa jo, asun të betë, qa u betë, nuk do përmendeshin me. Kishe marë ku, po do vazhdonim një të re, ti në fillime, kupton? I lamë qdo gjë pas. Nuk do përmendeshin asë një gjë me. Kjo ishte arsyeja që u lidhë. Ishte kërkesë si Borës kjo? Po, më ka marë vetë në telefon, kam shku, dhe më ka, i ka të ka pytë në na vetë, ka qenë dhe tizja tjetë në Tiran, i ka të në si Bora, si u dilin i gjerat, kam folu, i kam të në Bora, me që se do të bashkosh me Altinin, i len gjerat, ta vazhdojmë na e para. Po, ta dhe në na vetë, po, tha dhe jo, më regull, më regull, asë ti, asë unë. I lam gjera që nuk do kujtojsh me asë gjera me vogë, le kupton? Nuk ka qenë e disë. Na ato dy ditë, një në Tiran dhe një në Berat, si të shdukur si Bora në lidhje me ty, në raport me ty? E afërt, e ftohtë? E afërt më dukë në kusha në Tiran, dërsa në Berat, jo dhe haqëmi, po thash, ndoshta do kaloj, kupton, me kalimin e kohës, nuk e mendova që do më të këshu.
Gjatkohës që ti punoje në Saran, sa të shpesht a ishin komunikime tuaja? Shumë të shpesht, Evis. Unë e merja shpesh, biles në merte dhe ajo, pasaj të tre dite fundi para se të vija në Berat, vazhdoj që t'i largon të biseda, për mund t'i shkruaj ata nia, mund t'i shikë të mbas 3 orësh, 2 orësh, i thoshe a bora e të fol me mu, jo po më qenë kalamat, jo a ne, tre dite fundi para se të një shaon, unë e kuptova, pa pranaj, unë njësa dhe poshë. Thash që t'i ri afër, Ju akuzoni që ju besoni dhe akuzoni sot në studio që si Bora ka ikur me një person. Apo jo? Po, Evis, edhe është shumë e vërtet, Evis. Personin që i kishë ndryshuar emrin, apo personit nga Kavaja? Me kë ka ikur? Personin nga Kavaja është ndërmjetës, po për më mirë, i sjaron goca e tezës vetë, sa jo i di shumë gjera. Ndërsa personi që është sot, është e që të ka si vlaj me makinë. Okay. Që ndodhët të bëra dhe sot. Prej sa kohë është kanë lidhje? Qëfar dyshon ti? Qëfar ke zbuluar ti? Ta mund të kenë lidhje visë, që kur kanë beru në emisionin e fundi, sepse ka qenë një moment në Tiran që shkohë vakti gjyshja vetë, ka qenë dhe si bora, që kanë kërku me këthy, e kanë marrë telefon, kanë qenë aty, po i vdiste, nuk e disi ndodhë, quni tesës vetë, dhe është largu e ka arru telefonin për momentin. Ja kam hapë dhe aty kam parë këto emra. Po prapë këta dollë. Pra ti thua që si bora ka shumë kohë me këtë person? Po, Evis, edhe është shumë e sigurt. Po mirë, a mund të më thuash pak, atëherë i bie që ka një çrregullim tek si bora, sepse erdhi në këtë studio mbas martesës tuaj në mars, fillim marsi, apo jo? Sa po ishit martuar, kishit bërë atë ceremoninë tuaj, edhe në kohë korone. Erdi dhe tha që më ka rraur dhe jam larguar 3-4 muaj nga shpia, ndërkohë që ajo kishte kaluar edhe bajramin me ty. Po, Evis. Pas taj, si bura me të gjitha ato që tha, mori mbështetjen, sepse thash edhe njerë, bërit tërmet, historia dhe rëfimi si borës në këtë studio, në përportale, dhe pa dyshim që gjitha institucionet u vunë në lëvizja. Po, Evis. Ti i bërë një thirje publike, dhe nuk more asë njëherë përgjigje. Tashmë, si bora, në këtë kohë, pas ka pasur një lidhje. Pse duhet të rikthehej me ty? Këtë nuk arrita kuptoj. Si bora ka bërë një lojë e visë, i gjoj Altinin. Pra na e Altinin të toshë gjithmonë, e visë, nuk e di, sepse unë nuk kam ështruar du, nuk kam ështruar atë. Edhe pra na e kjo ka qenë arsye e visë. Ajo ndoshta këndonet merë të shpi, që të jeton të me këte person që është thot ndoshta, Altin, dakord ka bërë një loj, mori dhe mbështetjen, mori dhe të gjitha ato që donë të si bora. Dhe shumë mirë sot mund të vazhdojnë të jetër me këto person dhe ndarë nga ty. Por i bashkimin me ty pse e bëri? Nuk e di, kur kam pikë gosën e tezës vetë, i ka temë që u bashkove me Altinin, se apsa asaj kështë temë për një avë që unë isha në Saran, a e mirofeu ditën që iku, unë nuk e dua, unë nuk e be, unë e mora thjesht, nuk e di qa mendimi ka e visë, pranaj. Ja kush është bora që ka artë aty, ka shpip shumë gjera, edhe Altin Ametin vjen zorë, por nuk kam me, se apse ajo më ka... Shiko, Altin... Ma ka zirë faqje, edhe bera në shumë vende. Bora mund të kecajuar pjesën e dhunës, që ti ndoshta ke ushtruar ose jo, por faktin që ajo është martuar 12 vjeqe dhe është bërë në 14 vjeqe Altin, këtë fakti ke pohuar dhe ti në këtë studio. Bora unë bështet vetëm për këtë gjë, se ka qënë një fëmi ku ka kryuar jetën me ty dhe më pas ka bërë edhe 3 fmi. Prandaj, për jetën e saj, të vështirë, si bora nuk kap se ka gënyër. Për pjesën e ushtrimit të dhunës pasaj, duhet të ishin organet më të specializuara, ne këtu thjesht kemi bërë një balafaqim me si borën, ajo thoshte të saja dhe ti thoje të tuat, dhe ne nuk e kuptuam në qëfë se si bora i është ushtruar dhunë apo jo. Ndoshta ti edhe mund të ushtruar, ndoshta edhe nuk e ushtruar dhunë. Po fakti që si bora ka pasur një jetë të vështirë, ne këtë e kemi bërë dhe vite më parë. Si bora në këtë studio ka ardhur dhe ka kërkuar babajnë, më në fund të gjeti atë dhe aji nuk e mbështeti. Por që sot si bora të bëndë të njëti nga bimë, si të babajtë të saj, këtë ne nuk e falim. Kështu që, si bora vetëm në lidhje, a ke ushtruar dhunë ti, apo nuk ke ushtruar dhunë ti, është e pas bardhur. Ndoshta na bën edhe pak skeptik. Por që si bora të braktis të fëmijët, këtë nuk na kishe marrë mundja. Po pra, visja tani, që unë, e është tezja e vetë prezent, burit e zezë vetë, shumë vetaj në Berat, që unë e dinit. Tani ku është dhuna, ajtë e zemë, që nuk ka pa shanë, që altin të ushtruaj dhunë bja të njeri,
po ti një të marri gjithë fisi i vetë, dhe gjithë fisi i vetë është në kraun tim, se më njofi qa njëri u jam, po tani ku është dhuna që ajo ikëm e tjetër, që ajo kjo që e trati në kuror, te që ka bera jo, e të vit tjetëri e vis të marri, a për tavolinës time, te nuk ja falë. Unë qa kam i thim publikisht? Është rëndë aktin, po? Të vit tjetëri të marri në kraun time vis, nuk po e për ty pdo të me shpirë. Pra na i lutem shtetit, sepse kjo njeri mu të ketë shumë forca, ma ka thënë gocët e zveta shumë i kamur, i lutem shtetit që kjo gjë ka për të arritë shumë keqe visë. Sepse unë sot jam ka vatë një shtresë që nuk kam ku t'i qëfë fëmijët e mi. Ajo me bankë më ka futë, në lekë në përborgje po, që po më kërkojnë njerëzit me shpinë të Tiranë po. Tre fëmijët, pa punë, pa shpi, ku të shkojë Altini, ajo ma sot i këtë ditë ma sot. Altin, ke bërë denoncim në polici? Kam berë, shkova në polici vlajo, gjimë momenti që hiku, ata vazhduan, jo është në mosh me hikë, orë vlajt, ashtë ka tre fëmijët, ja ku i keni ka braktis, ka hikë, është në mosh njëse dy vjeqare, o zotrit, ashtë, ajo mund t'i ku të dojë, po tre fëmijët si mund të braktisën, ka arë, dikush e ka marit, ashtë. Nuk e morë shumë përsi, por dhe tirova e visë pasaj, shkova ke avokatja, i kam berë kalzim penal braktis e fëmijëve në prokurori, ka qenë 150.000 falenderoj, ja kam dhe në lekët dhe ja kam bërë. Shumir. Pra masat i gjori i ke njësur, por të shqetson diçka Altin. Personi me cilin ka ikur si bora, ju thoni që mund t'jetë një person problematik dhe si borës mund t'i rezikohet jeta. E vis, aja mund të bejt qëfar të doj, aja mund të bejt qëfar të doj. Nuk me intereso me jetën e saj. E vetë e zjodhi, vetë i dalin banë. Mua me intereson që aji person që ose më t'i gjonë të rri largë, mëse bora mund të bitë unë të sot e të me mplët gojë, mund të presë zdoj gjena jo dojë femre, mos të ku zdoj e visë t'i afrojët fëmive të mi, unë fëmite mi nuk i braktisë. Gjaku në gjutë të vej, le të viku ama shtiri të marri masa, pra të person që eshtë, të vazhdoj jetën e saj, nuk me interesohë, me fëmite mi nuk ka punë me fare, asë të me afrojët, jo sot, po edhe kur të vdesë, të jemë në moshtë, ma dojë, mos të ketë guzimi me i pa fëmite mi me. Kërkoj dhe një mështetje në ashtetje i lutem, për tre fëmijët e mi se nuk kam ku të diqoj e visë, jam në gjende shumë të vështirë të ashi. Jo si si bora, jo si si bora që edhe kërkoj ndim aty për mendje letësin e saj. Unë kërkoj ndim me shpirë. Sepse ajo është njëri fukara, për fukara në tru me përqefet e saja. Kjo është si bora. Okej, mirë Altin, kjo është pjesa e rëfimit të ndërkohë që në pjesën tjetër do mundohemi të lidhemi me gjithë palët, me nënën e Siborës, me kushurirën e saj. Unë i bëj një thirrje të drejtë për drejtë Siborës në qoftë se po më ndjek në këtë transmetim të drejtë për drejtë, të telefonoj në numrin e ekranit, e ka poshtë ekranit e nxjerr vazhdimisht regjia 04235136, të më kontaktoj, të flasë dhe të bisedoj, në qofë se jo të balafaqohet me Altin, të flasë edhe me mua personalisht. Ate, për të kuptuar ku është si bora, se mund të gjëndet edhe në rrethana për cilat mund të pendohet më pas. Pra ndaj, Altin, do rikthejmë me njëherë të këty, sa po të lanqoj apsirën publicitare dhe të rikthejmë me njëherë në studio.